Përshëndetje të nderuar dëgjues të Radio Pendimit, është ky edicioni qendror i lajmeve i orës 16 në Radio Pendim. Lajmet nga Shqipëria. Ministri Bushati takon homologët nga Serbia dhe Kroacia. Në kuadër të sesionit të 68 të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, ministri i Jashtëm Ditmir Bushati u takua në New York me ministrin e Punëve të Jashtme të Serbisë Ivan Mrkić. Në takim u diskutua mbi mundësinë e intensifikimit të bashkëpunimit në fushën ekonomike dhe të turizmit mes dy vendeve. Gjithashtu vlerësua mundësia për të thelluar dialogun për çështje ende të pasgjidhura. Ministri Ditmir Bushati parashtroi nevojën për të patur lëvizshmëri më të lartë të studenteve dhe kërkuesve shkencor nga të dy vendet. Gjithashtu Bushati vuri theksin në projekte infrastrukturore që lidhin vendet e Ballkanit perëndimor. Palët ndan pikpamjet që pas marrëveshjes Serbi-Kosovë tashmë ekziston një realitet i ri që duhet shfrytëzuar. Të dyja palët vlerësuan pozitivisht frymën për një bashkëpunim reciprok dhe që kontribon për paqen dhe stabilitetin në rajon. Lajmet ndërkombëtare. Egjipt. Grushteti mbyll gazetën e vllazërisë. Autoritetet egjiptiane të grushtetit kanë mbyll selin e gazetës ditore të Partisë për Liri dhe Drejtësi, e cila vjen nga radhët e vllazërisë muslimane. Kjo është lëvizja më e fundit që synon shkatërimin e lëvizjes më të madhe islame. Ky veprim vije në vazhdan e vendimit të SHN-s nga një gjykatë egjiptiane e cila dha urdhër të pezullojë të gjithë aktivitetet e vllazërisë muslimane dhe çdo shoqat apo subjekt që lidhet me të. Ndërkohë mbylljen e këtij mediumi jetik për lëvizjen e kanë kritikuar gazetarët e saj, por edhe kritikët e tjerë të grushtetit. 40 palestinesë të plagosur në përleqet me policinë izraelite. Më shumë se 40 palestinesë u plagosën të martën, pasi forcat izraelite që luan me bombola të gazit lotësielës dhe bomba shurdhuese në një protest në Jeruzalem. Ata ishin mbledhur kundër një tubimi të planifikuar nga kolonët hebrejnë në Kuts. Dëshmitarët okular thanë se përleqet shpërthyen pasi forcat izraelite dhe policisë mbyllën zonën Bab al-Amod për të parandaluar palestinezët nga hyrja në Al-Aqsa. Jeruzalemi ka njoftuar mitingje më 24 shtator si pjesë e kremtimit të një feste hebreje. Nuk kishte asnjë koment nga autoritetet izraelite, ndërsa siç mësohet nga familjarët, gjendja e disa të plagosurve është kritike. Në Pakistan, numri viktimave kalon shifrën 200. Ekipet e shpëtimit në Pakistan po përpiqen të shpëtojnë të mbijetuarit e një tërmeti masiv që goditi vendin. Ky tërmet ka vrarë më shumë se 200 njerëz dhe ka rrafshuar mijëra shtëpi të ndërtuara nga balta. Tërmeti goditi rrethin Avaran të Bajolistanit dhe kishte një thellësi prej 15 kilometra. Zyrtarët thanë për Al Jazeera se shumë njerëz ende mbeten të bllokuar në rrënojat e ndërtesave të shkatruara. Ushtarakët pakistanes ndërka që kanë thënë se ushtria ka filluar operacionet e shpëtimit në këtë zonë. Nderuar dëgjues, kjo ishte e tëra deri takimet tona të radhës. Selamu alejkum.